Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar të shikues, ja ku ritakuam sërish në ciklin e emisioneve si të sillemi. Jemi si gjithmonë me hoxhën e nderuar Imamin Ahmed Kalaj, mirë se erdhë hoxhë nderuar. Mirë se gjetu. Hoxhë nderuar, ne paka shumë, domethënë kemi folur sepse Allahu e ka vendosur namazin si një përshtylla kryesore të Islamit, ndërkohë tek hadithi i Xhibrilit, kur Xhibrili alayhis salam e pyet profetin Muhammed, ç'është ihsani? I thotë ta adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë, dhe pse ti nuk e shikon atë, e shikon ty. Pikërisht kjo lloj ndjesie ka që lartë se ç'është insani. Si përkthehet ajo brenda në namaz tek besimtari? S'ka dyshim se namazi në Islam është prej pikave më të rëndësishme, siç edhe e përmendët ju. Gjëja e parë për cilën njeriu do të pyetet në botën tjetër, mbrojtja e parë që i vjen njeriu në varr, siç e ka thënë pejgamberi alayhisalatu wassalam, pa gjëja e parë që e mbron njeriu në varr është namazi i tij. Dhe gjë e më rëndësishme në jetë, sepse Zoti ka folur aq shumë për të në Kur'an saqë afërsisht shkon tek 100 sa herë përmendja e namazit, drejt për drejt apo indirekt, gjë që nën kupton, domethënë, rëndësinë e madhe. Për këtë arsye dhe kur u bë obligim, Zoti e thirri lart në audiencë speciale profetin alayhisalatu wassalam për t'ia thënë se duhet më fal 50 herë në ditë, pastaj e zbriti deri në 5 herë në ditë dhe ne falemi 5 herë në ditë, po faktikisht tek Zoti shkruhet sikur po falemi 50 herë në ditë. Përveç pjesës formale që ka namazi, le të themi mënyra se si falemi, mënyra se si bijem në ruku, mënyra se si bijem sejdë, mënyra se si çohemi, para përgatitja për namaz, çfarë bëjmë mbas namazit, pra përveç le të themi kësaj pjesës fizike, le të themi të namazit, është shumë e rëndësishme kjo pjesa që ju lançuat nëpërmjet hadithit të Xhibrilit alayhisalatu wassalam. Kur e pyeti profetin alayhisalatu wassalam se ç'është mirësia ose bëmirësia, si mund të arrijë njëri një shkallë të tillë, kaq të lartë, që është shkalla më e lartë kulminante e Islamit, dhe profeti alayhisalatu wassalam i përgjigjet me thjeshtësinë më të madhe, duke thënë ta adhurosh Zotin sikur e sheh atë, megjithëse ti nuk e sheh atë sheh ty. Pra ndjesia e njeriu sikur po e sheh Zotin, kur në momentin që falet kjo shkalla më e lartë e ihsanit, ndjesia ose besimi se Zoti po të shehë shkalla e dytë e ihsanit. Pra, ihsani në vetvete ka dy shkallë, shkalla më e lartë që ti je sikur je para Zotit dhe e dyta të besosh se Zoti po të shehë. Kjo përkthehet edhe në namaz faktikisht, ajo që ne themi pjesa shpirtërore e namazit. Pra, le të themi, kur ne marrim abdes, pastrohemi, rregullohemi, se rregullojmë vendin për të falë të gjitha. Kjo faktikisht tek pjesa truri i dytë i njeriu, lën atë përshtypjen se është duke bërë diçka shumë të rëndësishme dhe çdo gjë në trupin e njeriu zgjohet dhe, si më thon, merr atë fuqinë se para kujt po të dal, sepse po bëhen gjithë këto para përgatitje dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pjesa tjetër, kur ne qëndrojmë këmbë, thotë pejgamberi alayhisalatu wassalam, kur njeriu qëndron këmbë për të falë namaz, edhe Zoti kthehet nga robi i tij. Gjitha këto gjëra ne i ushqejmë në shpirt kur falim namaz. Në momentin që ne themi Allahu Ekber, ke parasysh bëhet kjo lëvizja në këtë formë, Allahu Ekber. Në libra gjen thotë njeriu, domethënë i jep atë sinjalin vetes vetë dhe thotë gjë, Allahu është gjëja më e madhe dhe më e rëndësishme. Çdo gjë tjetër hidhet mbas krave, harroje. Tani kam punë me Allahun. E ke parasysh? Ehet. Lëre dynjan. Po, absolutisht. Lëre mbrapa krave dhe përqendrohu tek Zoti i gjithësisë. Në momentin që ne fillojmë të lexojmë Kur'anin dhe El Fatihan, çfarë është faktikisht një folur mes robit dhe Zotit? Kur njeriu thot falënderimet takojnë Allahut, Zotit të botrave, Zoti thot robi im, po më falënderon. Kur njeriu thot i gjithëmshirshëm, unë po e përkthej shqip, i gjithëmshirshëm, mëshiruesi, Zoti flet dhe thot robi im, po më robi im po më lavdron. Kur njeriu thot Maliki Yawmiddin, Zoti thot robin po më lartëson. Kur njeriu thot Iyyaka, pa thash arabisht, kur njeriu thot pra Maliki Yawmiddin, Zoti apo mbreti ditës gjykimit, Allahu thot robin po më lartëson. Kur njeriu thot vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë dhe falë kërkojmë, Allahu thot kjo është besa mes meje dhe robit tim. Le të kërkojë njeriu mbas kësaj çfarë doi. Dhe kur njeriu thot o Zot na udhëzon në rrugën
e drejt, në rrugën e atyre që ti i ke bekuar me mirësitë tua, jo në rrugën e atyre ndaj të cilëve ti je i dhuruar, as në rrugën e të humburve, amin, Zoti thotë ta kam dhënë robim. Pra një komunikim me Allahun, një komunikim me Zotin gjithësisë, mbasi ti e le gjithçka mbas shpine dhe u lidhe vetëm me Zotin, mbasi ti fole me Zotin, logjikisht ku duhet çojë gjithë kjo lloj situate në një përulje përpara Zotit, edhe shkon njeriu në ruku. Pra, ose ajo që ungje që bëjmë ne gjysëm trupi, masi e lavdrove, ja the gjitha, o, i ungjesh Zotit gjithësisë. Po jo me ballën tokë, faza faza, ungjesh në ruku, e madhëron dhe e dlirëson Zotin, çohesh, prap, edhe pastaj shkon me ballën tokë. Pra, si më thonë, e lavdron, pastaj për ungjesh, pastaj gjunjëzohesh. Pra para Zotit. Dhe kjo është madhështia e Islamit, se do të thonë ty Islami nuk lejon për ulesh apo të përkulesh apo të gjunjëzohesh përpara askujt, vetëm përpara Zotit gjithësisë. Çfarë është më e bukur? Profeti Alayhis salam thotë, kur njeriu thotë është me ballin në sejdë, kur njeriu ka ballin aty në tokë, është më afër Zotit. Më shumë ti që pranohen lutjet e njeriu dhe duat e tij, është pikërisht momenti kur ai është në sejdë, pra kur është me ballin tokë, prandaj tha profeti Alayhis salam, shtoni lutjet dhe shtoni duat kur tieni pikërisht në këtë moment. Pastaj çohet njeriu. Kur çohet atë moment çfarë thotë Zot më fal. Pra, megjithëse i bëra gjithë këto, s'ta kam sikur s'ta kam dhënë hakun mirë Zot. Prapë edhe një herë në sejdë, gjunjëzim me ballin tokë për Zotin gjithësisë. Pastaj çohet dhe vazhdon namazin ti në këtë formë, me këtë lloj ndjesie të brendshme, derisa vjen momenti i fundit që njeriu dëshmon. Nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Teje, o Allah, Muhamedit të dërguar jot, o Zot më ruaj nga dënimi i ferrit, o Zot më ruaj nga dënimi i varrit, o Zot më ruaj nga sprovat e kësaj bote, o Zot më ruaj nga sprovat e djallëve dhe të vdekurve, dhe më ruaj o Zot nga sprova e Mesihut Dejjal. Me të mbaruar këtë namaz, njeriu thot: Assalamu alaikum rahmetullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Paqja, mëshira, mirësia dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Paqja, mirësia dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Për kë lutet? Lutet për veten e ti dhe lutet për engjëjt që e shoqërojnë, lutet për njerëzit që janë pranë ti, si më thën, ky njeri e vulosi me selam, vuloset gjithçka. Pra mbyllet gjithçka. Pra ky faktikisht duhet të jetë mesazhi shpirtëror i namazit. Për këtë arsye dhe, si më thënë, profeti Alayhis salam tha, ka njerëz që falen, po nuk pranohen nga namazi i tyre vetëm se 1/10, 1/9, 1/8, 1/7, gjysma, çereku, dhe ka njerëz që falen, po namazi nuk ngjitet fare. Do të thonë, namazi nuk i shkon as deri tek veshët. Do të thonë, nuk ngjitet fare. Do të thonë, sepse namazi është si e ndjen njeriu namazin. Pra nuk është veprime robotike ose veprime mekanike. Përpara se të jenë robotike, duhet të jenë veprime shpirtërore. A çfarë kuptimi ka fjala khushu në namaz në këtë rast? Khushu nën kupton frikë, respektin. Pra ti edhe e ke frikë, edhe e ndjen, edhe flet me të, po ke edhe respekt, edhe shpresë tek ai. Pra, domethënë nuk është thjesht një fjalë, domethënë khushu me kuptimin e frikës, po me kuptimin e përkushtimit dhe për uljes përpara Zotit gjithësisë. Pra ti je përpara, ore, le të japim një shembull nga jeta e kësaj bote. Nëse ti do të përballesh me një që ka një pozicion shumë të lartë, qoftë në kompani, qoftë në biznes, qoftë në shtet, qoftë një njerëz që ka një pozicion, normalisht do të jesh shumë i kujdesshëm, do të jesh shumë, domethënë edhe detajet do të kontrollosh të gjitha, sepse është normale, mund të jetë një takim shumë i rëndësishëm për ty. Po takimi më i rëndësishëm për ne është takimi me Zotin e gjithësisë. Për këtë arsye do të ketë khushu. Për këtë arsye tregohet pra Omer ibn Khattab e pa një njerëz që lëvizte namaz. A ke parasysh si ke ca njerëz ti namaz do ta shohë orën 70 herë, do ta mbërthej kopsën dhe do ta zbërthej 13 herë, do të merret me ripin 12 herë, do të kruhet 27 herë. Do të çorlajn që shikon dhe numrin që mori edhe mesazhin që të di si të japë përgjigjen. Dhe Omer radiallahu anhu çfarë komenti bëri, shumë interesant. Tha: "Hadha law khashi'at qalbuhu le khashia gjewarihuhu." Ky tha, po tishte i përkushtuar në zemrën e ti, do tishin dhe gjymtyrët e ti përkushtuara. Do më thonë, kjo lloj levizje që bën një ju namaz, kjo lloj shpërqendrimi që ka një ju namaz, të regon dhe shpërqendrimi në zemrës ti. Për këta arsye, do më thonë, ajo që quat, el ledhinuhum, ala salatihim khashi'un, ata cilët e ndjejnë namazin, ata cilët e falin me përkushtim namazin. Për këtë arsye kemi ne një kategori njerëzish, ata cilët quhen dyftyrshat apo munafiqët, ata ta falen. Po cili është dallimi mes dy namazeve? Këta janë khashi'un, këta janë kusala. Wala ya'tuna salata illa wa hum
Kusala, vin me u fal, po vin vetëm se duhet me u fal. Do më thonë, ju intereson për diçka tjetër, ndërsa besimtari, kur falet, falet për Zotin Gjithësis. Ose sigur se ajeti tjetër, sigur se ajeti tjetër që thotë mos hyni namaz të derë dhe nuk e dini çfarë thoni. Hatta ta le mu ma të kulun, pa të dini se çfarë po thonin. Pra ideja është, ti duhet të imaginosh, më fal, pra duhet kuptosh se çfarë po flet dhe duhet të dish se me kë po flet. Për këtë arsye, një hadith interesant shumë, tha, e dini kush është hajduti me i keq? Si tha, o i dërguar i Zotit, hajduti me i keq? Tha, hajduti me i keq është ai që vjedh namazin e ti. Si vjedh namazin e ti? Pra lidhet namaz ndërkohë që se ka mendjen tek namazi. Pra ideja është ne kur falemi, duhet kuptojmë se çfarë po bëjmë. Dhe thjesht duhet të bëjmë disa veprime mekanike, se duhet i bëjmë, fjalë se po si bëjmë, do të dënohemi në botën tjetër. Ideja është ashtu si tha Zoti në Kur'an, dhe unë mendoj që ky lloj kuptimi namazit na çon tek ajeti kuranor ku Zoti thotë inna salate tanha an fashai wal munkar. Pra namazi i vërtet të bën njeri. Namazi i vërtet ty të bën, domethënë, që të largohesh nga çdo gjë që është e fllishur e shëmtuar. Kush namaz është ky lloj, më fal, cili namaz është ky lloj namazi? Ky që njeriu qysh kur fillon me abdesin, me vajtjen xhami, me duan e hyrjes në xhami, me faljen e suneteve, me përkushtimin me gjitha, kur thot Allahu Ekber, xeron çdo gjë sa është përpara më të madhit, që është Allahu Zoti i Gjithësisë, dhe kështu vazhdon njeriu në namazin e tij, në ndjesinë e tij, dhe ky njeriu faktikisht pastrohet nga gjunahet, ky njeriu ngrihet në grada të larta, ky njeriu ndryshon në jetën e tij, ky njeriu ka mundësi të fitojë një forcë për të shkëput nga çdo lloj varësie në jetë. Ne dim shumë raste se si njerëz të bixhozit, njerëz të alkoolit, njerëz të drogës, me përkushtimin e tyre namaz nuk kanë pas nevojë për një periudhë rehabilitimi për të shkëput nga droga, nga alkooli, nga namazi, nga imoraliteti apo problemat tika të tjera që mund të ketë njëri në jetë. Pse? Sepse njeriu krijon varësinë me krijuesin, atëherë varësia jote e fortë me krijuesin të bën që të krijosh pavarësi, të shkëputin nga gjitha, nga gjitha lidhjet e tjera. Do të energjia e madhe e krijuar nga lidhja me Zotin e Gjithësisë shkatron gjitha energjitë ose lidhjet fluide që janë lidhur apo e kanë zënë peng njeriu gjatë jetës së tij deri në këtë moshë që ky njeri ka filluar të përkushtohet namazin e tij. O gjendëruar, duke marrë shkas nga ajeti kuranor që ju thatë që namazi largon nga të këqija, dhe ne dim do më dojnë që armiqët e njerëzit janë të shumë si që është epshi ose të shirët, pasionet e zjarta që e ka, lakmia, shejtani nga ana tjetër, veset ose kthetrat e mëkateve që njerëzit e zhvysin brënda në të këqija, por namazi, çfarë ndikimi ka në jetën shoqërore të njerëzit? Nuk ka dyshim se namazi përveç pjesës, le të themi, shpirtërore, përveç pjesës që e ndihmon njeriu për t'u larguar nga gjërat që janë le të themi të këqija, ndikon edhe në jetën shoqërore, që domethënë një njeriu që fal namaz dhe minimalja 5 herë në ditë ka ndjesitë për të cilat ne folëm, fiton një lloj prehtësie dhe i jep Zoti një lloj qartësie në mënyrën se si duhet i peshoj gjërat në jetë. Pra fillon, le të themi, gjërat të marrin gjithë se cila vendin e tuhur. Ati kulli dhi hakun haka. Jepi gjithë se cilit hakun që meriton. Që do më thonë, një që falë namaz dhe takohet 5 herë me Zotin Gjithësis, presupozohet që këtë njëri në raportet e ti me prindrit tjetë shembu, të shkëlqej. Pse? Sepse din që këtë Zot që po i falesh, gjë e më rëndësishme për Zotin, në bas adhurimit Zotit është prindi. Këtë nuk mund të neglizhoj kur çështjen e prindit. Për këtë arsye nuk ka ndodhur ndonjëherë, nuk ka ndodhur ndonjëherë që ti jesh njëri me namaz shumë mirë dhe të ketë probleme me prindërit e tij. A diçka ndodhur në Shqipëri? Ka ndodhur tek xhamia jon. Është një djalosh që vjen zakonisht i rregull në xhami ka punë, ka shkollë të gjitha. Edhe një ditë thotë hoç thotë desha të takoj thotë bashkë me babin, për Zotin që është ngjarje që ka ndodhur në xhamin ton. Tash s'ka asë problem, hajtë takojmë, nuk ka asë problem. Sa jemi ulën kafe e deri në fund ata përloteshin dhe qanin. Si ishte historia tani? Historia ishte, këta jetonin me prindrit, pra me gjyshin dhe me gjyshin. Po gjyshja dhe gjyshi kishin vendosur të shkonin tek djali i vogël, edhe ta tilinin këta. Këta ishin aq të prekur, nuk e imagjinonin dot që prindi, domethënë gjyshi, gjyshja do të shkojnë tek vllai tjetër. Dhe pyetja pse kishin ardhur tek hoxha tani? A ka ndonjë mundësi që ne të bëjmë diçka që ti, domethënë, të bëjmë diçka po e kuptojmë që prindit kanë dëshirë të rinë atje. Me sa duket ai vllai tjetër kishte fëmijë të vegjël e diçka e tillë dhe ata duan psonisen kur i thonë me fëmijët e vegjël.
kupton të çfarë është namazi apo ç'është ç'është besimi me fjalë. Ndërkohë që ne dëgjojmë në rrethin shoqëror që ne kemi, në rrethet në shoqërinë tonë që kush kujt i angeci me fjalë, kush ti marri. Ndërkohë që ka të tjerë që qajnë. Kemi dhe rast tjetër më ekstrem, në Arabinë Saudite ka ndodhur gjallë që ka hut vllai në gjyq se duhet i marrin prindërit edhe jo ti. Ku funksionon? Ku ka kështu botë me fjalë? Njerëzit mund zihen për qenë sot, po jo për prindrit. Mund zihen për macet, po jo për prindrit. Shkojmë tek pjesa tjetër që është le të themi namazi, domethënë në njerëzit e familjes. Për shembull, një ish i falet Zotit 5 herë në ditë, si mund të jetë me bashortën e tij? Një grua që i falet Zotit 5 herë në ditë. Dhe kur falen bashkë të dy. Dhe e di, jo, ka një lloj harmonizimi shpirtëror. Dhe e din që djo, ky burri është mas Zotit për mua si femër. Si mund të jetë me burrin e vet? Xheneti dhe xhenemi im është ky burri me fjalë. Si duhet të jemi me burrin tim? Pjesa tjetër që mund falen bashkë ka efekte. Po kështu edhe efekti i përgjegjësisë që ka, si më thon, prindi ndaj fëmijëve, edukimi i tyre. Prindulla se ti në botën tjetër nuk do të japësh llogari vetëm për veten tënd, do të japësh për këta fëmijë. Pastaj çifti i hoxh, më fal, çifti është më i sigurt kur të dy janë besimtarë dhe të dy falen sepse ato mendojnë që bashorti ose bashortja ka frikë Zotin dhe nuk ndodh tradhtia midis tyre. Absolutisht. Dhe shumë e rëndësishme që të ekzistojë kjo lloj ndjenja sigurisë në një lidhje bashkëtorë. Absolutisht. Pra, ideja është le shkojmë tani jashtë familjes. Domethënë një ish i falet Zotit 5 herë ditë, si duhet të jetë me fëmijët e tij? Vetëm se burim qetësie dhe sigurie. Si duhet jetë ky njeri në punë që 5 herë ditë i falet Zotit? Si duhet jetë në kontrata, në punë, në marrëveshje, si duhet jetë në tregti, si duhet jetë në biznes? Presupozohet dhe pritet që ky të jetë shembull, sepse 5 herë ditë me Zotin e gjithësisë. Për këtë arsye, domethënë është ai paradoksi. Si ka mundësi që dikush falet, po edhe gënjen? Si ka mundësi që dikush falet, po edhe mashtron? Si ka mundësi pra edhe njerëzit, shoqëria nga që janë përgatitur. Po ti falesh, thonë, ka një lloj shprehje, po ti falesh, thonë, pse e bën këtë? Bravo. Kjo tregon pra, që shoqëria është e përgatitur që një që i falet Zotit të jetë i mirë. Në momentin që një i falet Zotit dhe nuk është i mirë, këtu vjen përgjigja Abdullah ibn Mesudit, radiallahu ta'ala anhu, i cili ka thënë, "Men lam tanhahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar, falesa bi salah." Atë njeri që namazi nuk e rregullon në jetën e tij të përditshme, ai nuk është namaz. Pra me kuptimin nuk është bërë ashtu siç duhet. Pra është problemi ku? Është problemi tek namazi i tij. Pra unë fuqi shpirtërore që i largon nga keqja. Ka hakun namazit, thjesht ka bërë veprimet, ka bërë abdesin, ka bërë gjitha, ka bërë veprimet, ka dhënë selam dhe ka shkuar ka mashtruar kur ka shit makinën për shembull, apo kur ka bërë këtë gjën tjetër, apo në marrveshje ja ka futur vllajt apo dikujt tjetër. Ky njeri si është falë më vëllah, ky njëri si e ka mendu faljen, atër ky njëri ka bërë veprime robotike dhe mekanike përsa i përket faljes, ndërkohë që ky njëri nuk ka lidhje faktikisht me ndjesin e vërtet të faljes. Për këtë arsye, tha Zotin Kuran, inë në salate, pa namazi i vërtet, e ndalon njëriun nga çdo gjë që është e tillëqur, e shëmtuar, e keqe, pra e ruan edhe e mbron njëriun, sepse në fund fare ky është një nga qëllimet e namazit. Pse ti e takon 5 herë Zotin ditë? Që mos kesh kohë me humor, me pislliqe, me problematika. Pse ti e takon Zotin 5 herë ditë? Në mënyrë që ti të reagosh, nëse ke bërë diçka të kërkosh falje dhe të kërkosh allallikun tjetrit, pra koha e tobës tjetë shumë e afërt. Koha e tobës, pra koha e pendimit tjetë shumë e afërt, ose koha e reflektimit tjetë shumë e afërt, dhe ti kur i thonë më qenë, mos shkoj me një për këtë arsye edhe nata për shembull që shumë e gjatë nuk është lënë pa namaz faktikisht. Ka namazin e vitrit, ka namazin e natës, ka namazin e tehexhudit. Dita për shembull që është nga mëngjesi deri në drekë, që shumë gjatë faktikisht nuk është kohë pa namaz. Ka namazin e duhas, që është 8 rekat për shembull, kush do ta bëjë atë. Kështu që, domethënë, gjithë qëllimi është që njeriu të jetë i vëmendshëm, të jetë i kujdesshëm dhe ndjesia, le të themi, e disiplinimit të shpirtit dhe të jetës të jetë vazhdimisht në kontroll, të jetë vazhdimisht ndërgjegja, siç mund ta themi ne, të jetë vazhdimisht në pikën e saj kulminante të reagimit. Po. Ju e thatë shumë bukur, o xhëndruar, dhe ne e përmenëm që insani është të adhurosh Allahun sikur ti e shikon atë. Ndërkohë, kur ju po flisit, unë po imagjinoja, domethënë, ajo ndarja namazit që e fut njeriu në një cikël intensiv të lidhjes me Zotin. Pra nuk e lën njeriu në harres, që njeriu të harroj Zotin ose njeriu të harroj falen. Po ato të cilët nuk falen, a kanë ato një lloj përgjësie në botën tjetër?
Nuk ka dyshim, domethënë se siç është përmendur në hadithet e pejgamberit alayhis salam, se gjëja më e rëndësishme, gjëja e parë për cilën ne do të japim llogari në botën tjetër është namazi. Domethënë, si më thon, namazi është viza e botës tjetër. Pra nëse e merr këtë vizë, çka ke gjëra tjera, pesha e gabime kalojnë gjitha. Amë nëse njëri nuk e ka vizën, pra që është namazi, atëherë edhe gjërat e tjera domethënë do të kontrollohen me imci. Çdo gjë do të merret në një llogari shumë të rrept, si më thën. Për këtë arsye, domethënë ne duhet t'ia vëmë detyrë vetes tonë që të rregullojmë punën me namazin, jo vetëm për Bajram, siç mjaftohen disa njerëz, jo vetëm falim teravit për Ramazan, jo vetëm kjo, pra shumë mirë që dalim për Bajram, elhamdullah shëqyr Zotit, ha? Gjë e mirë është, gjë e mirë që falet teravia, elhamdullah shëqyr Zotit. Mirë, po kemi diçka që është shumë e rëndësishme, që është me ju fal Zotit 5 herë në ditë. Pra ne nuk duhet mjaftohemi me xhuman, ne nuk duhet mjaftohemi me teravit, ne nuk duhet mjaftohemi me bajramin, ne duhet falemi 5 herë në ditë, sepse shpirti ka nevojë për ushqim. Shpirti nuk e ushqen asgjë, as fama, as ndjekësit, as pushteti, as politika, as paraja, as gjë nuk e ngop shpirtin, një vetëm se rënja me ballin tokë për Zotin e gjithësisë. U xhëndruar, ne shikojmë njerëzit sot që janë në një lloj kaosi, po që kaosi të qëllimeve të që ato do të vendosin jetës së tyre. Duke filluar ke njeriu i cili domethënë në një moment që i bie ai karikimi të celularit, ai e vendos djerë për ta karikuar ndërkohë që harron karikimin e shpirtit. Ose ke personi që në një moment makina ti është pa larë e çon për ta larë ndërkohë që harron për atë abdesin ose guselin, larën që e bëjmë ne. Por namazi, domethënë, sikur ja ndryshon njerëzve jetën. Pra, nëse ato të falin namazin, ai ndryshohet jeta atyre, a bën më të mirë për shoqërinë? Ne jemi dëshmitar të faktit se në le themi në 90% të rasteve, ata njerëz që kanë filluar namazin ashtu siç duhet dhe me përkushtim, me të vërtetë jeta e tyre ka ndryshuar, jeta e tyre është përmirësuar, qoftë në rrafshin le themi personal, shpirtëror për veten e tyre, domethënë janë bërë, kanë filluar të shohin gjëra të ndryshe, të kuptojnë gjëra të ndryshe, po edhe në rrethin familjar, po edhe në rrethin e punës. Pra kemi ne, domethënë na vijnë reagimet, thotë kemi rast, ai ka filluar të falet, është bërë shumë më i mirë. Kam un raste falënderimi, domethënë që thotë ka filluar burri të falet për shkak videove, ai është bërë shumë më i mirë, ose bashkëshortja ka filluar të falet për shkak mësimeve, ligjëratave islame, është bërë shumë më i mirë, ka ndryshuar shumë dhe është bërë sebeb edhe për mua. Sa raste kam un që dikush prej bashkëshortëve ka filluar namazin, është bërë sebeb edhe për udhëzimin e tjetrit, sepse ka ndryshuar dhe pala tjetër ka parë ndryshim, domethënë ose njerëz në punë, ka shkuar në një punë të caktuar, një person që fal 5 vaktet, të gjithë stafi i punës dhe gjithë kompania ka filluar të falin 5 vakte. Pse? Sepse kanë parë njeriu në pastër, njeriu në sinqert, njeriu në drejtë që i thot gjërat ashtu siç janë. Sepse ky njeriu takon Zotin 5 herë në ditë. Unë mund ta aktroj, unë mund bëj loja, po Zoti gjithsesi nuk i bëjmë dot loja. Pa, ky është sensi dhe ky është kuptimi dhe kjo është domethënia dhe gjurma faktikisht që duhet lejë namazin jetën tonë. Edhe dy pika për ta përmbyllur pjesën e parë të misionit të xhëndruar. Namazi, duke qenë se njerëzit sot janë të mbushur me stres, me negativitet, a ka mundësi namazi që ta largojë stresin e njerëzit, ose ajo që njerëzit sot domethënë vuajnë ose e konsiderojnë si diçka risku? A shton namazi riskun e njëri për një që falet? A i shtohet atit risku nga Zoti për shkak të mirave që a i krye? Gjo, ne kemi një konceptim shumë të gabuar mbi riskun ose furnizimin. Ne themi risk paraja vetëm, të kesh pare, por risk është edhe me shiku, edhe me dëgju, edhe me pas shnet, edhe me pas familje, edhe me pas shtëpi, edhe me qenë i shpirt, me qenë i qetë në shpirt dhe me jetu mirë. Pra nuk është risku vetëm paraja, pra nuk është të thonë që po u fale, do të derdhet nga qielli paraja, apo do të hapen punë dhe do të kesh sukses, do të bësh pare pa fund. Nuk është kjo lidhja, nuk ekziston kjo lloj lidhje askund, por nuk ka dyshim. Se një njeri i cili i falet Zotit, normalisht do të jetë më shumë kujdes Zotit se sa një njeri tjetër i cili s'ka lidhje me Zotin. Kjo është mëse normale. E para, e dyta, pra ne duhet të ndryshojmë konceptin e të parit të rrezikut apo të furnizimit. Furnizimi është edhe qetësia shpirtërore. Pra një njeri i cili fal namaz, edhe pse ndoshta nuk ka shumë komoditete në jetë, të paktën është i qetë në shpirt. Të paktën e shef jetën e tij, domethënë si një jetë të shumë shumë pozitive, çdo gjë në jetë ai e lexon pozitivisht, sepse çdo gjë në këtë botë për të quhet e përkohshme dhe e pavlerë.
Pra nuk e ka, le themi, nuk e adhuron materin. Nuk e adhuron materin, nuk e kanë zemër siç themi ne, po po e pati në dorë, thotë ok, po se pata në dorë, nuk ka problem, pra nuk është adhurues i materjes, nuk e synon, nuk e ka bërë objektiv të jetës tij. Objektivi besimtarit është Zoti, objektivi besimtarit është kënaqësia e Zotit, objektivi besimtarit është fitoj botën tjetër. Çdo gjë tjetër erdhi shumë mirë, nuk erdhi jeta vazhdon. Allahu të shpëlbojë thotë, të nderuar të shikues, shkëpuim për pak minuta dhe i takohemi sërish në pjesën e dytë të emisionit tonë. Të nderuat e shikuesia ku i takua në pjesën e dytë të emisionit tonë, po flisim o xhinduar për lidhje me namazin. Ndërkohë, domethënë ajo që ka ndodhur në realitetin shqiptar është që shumë prej shqiptarëve kanë emigruar jashtë. Pra ky lloj realiteti i tyre tani tashmë një realitet i ri në emigrim në një vend të huaj, në një kulturë tjetër. Si duhet të jetë lidhja e tyre tani me Zotin në atë vend, lidhja e tyre me namazin, pra me faljen, a duhet falen ato dhe si duhet falen atje? Disa rregulla për edhe ndonjë këshill për këto njerëz. Për pas të tja përgjigjen, dhe më thëmë, për emigrantët, që është shumë me vend, dhe më thëmë, trajtesa, duha të themë, dhe më thëmë, një plotësim, dhe më thëmë, si kur më mbeti diçka pa plotësuar në pjesën e parë, që është, dhe më thëmë, namazi, dhe më thëmë, jo vetëm që është burim i furnizimit në kuptimin e sakt të fjales furnizim, po është burim i qetësimit shpirtit, ose mund përdoret shumë mirë si një kur antidepresive, antistresi. Pse? Sepse, është ajo që unë e përmenda pak më lart, domethënë që ishte fakti i lidhjes fort me Zotin. Në momentin që njeriu krijon lidhjen me Allahun xhele xhelaluhu, çdo lidhje apo varësi tjetër, sepse dhe stresi nga lind, sepse ti je i sigurt, domethënë ti nuk ke siguri, nuk ke një mbështetje të qartë, pse lind ankthi, sepse njeriu domethënë ka frikra, ka gjëra. Në momentin që ti je me më të madhin, më të fuqishmin, absolutin, atëherë të gjitha e zaurohen, të gjitha. Është njësoj sikur ti thjesht në një vend që ka dritë edhe hije. Në momentin që vjen një dritë e fortë, atëherë çdo gjë është e qartë dhe ti e di se ku janë gjërat dhe ku janë fshehur dhe duket gjithçka. Kur je me Zotin, ti ke fuqi të shohësh gjithçka, të kuptosh gjithçka, ndjesh gjithçka. Kështu që një njeri që është mirë me namazin, është në rregull me namazin, presupozohet që mos ketë probleme të tilla. Kjo nuk do të thotë që njeriu mos ketë momente le të themi ankthi, kjo nuk do të thotë që njeriu mos ketë momente frike, jo, është normale që njeriu në jetën e tij të ketë dhe momente të tilla, por ajo që e bën të dallojë pra një besimtar nga një tjetër është besimtari e zgjidh problemin me namaz. Filloi ai se unë gjithmonë u them atyre që më shkruajnë, them o vlla ose o motër, bëj një dush muaj të ftohtë akull dhe fal dy rekat namaz. Pra ai u i ftohtë ndikon tek njeriu që të bëj, domethënë daljen nga kjo lloj situate në këtë lloj situate dhe namazi e bën njeriu që të jetë domethënë i përqendruar me Zotin e gjithësisë. Po, është e vërtetë, domethënë që ajo ndikon shumë mirë, madje unë kam domethënë edhe të lexuar dhe kam të konsultuar me mjek të cilët janë të fushës dhe kanë thënë po, është e vërtetë që një dush, që i themin në gjuhën islame ghusl, me ujë të ftohtë, po të jetë akull, jo kështu ujë mesatar apo të jetë akull komplet, pastaj njeriu të shihet, të falë dy rekat namaz me shpresën e Zotit, domethënë kjo ndikon, domethënë në shkallën më të lartë të ndërgjegjësimit dhe le të themi të rikthimit të gjendjes normale të njeriu. Pra namazi nuk ka si namazi. Gjëja tjetër që e kam gjetë edhe në libra, në librat e hershëm, është që njeriu për shkak të zhvillimeve të ndryshme që ka jeta, streseve, mundimeve, punëve etj etj, fiton një lloj energjie negative që ndikon le të themi në atë të mbrendshmen e tij, sepse njeriu, si më thon, brenda vetes tij ka dy forcat, pozitiven dhe negativen. Dhe jeta dhe zhurma e jetës, le të themi teknologjia sot e ku dëgjon etj etj, të gjitha këto ndikojnë që njeriu të marrë ngarkesa negative. Dhe në momentin që njeriu bie me ballin tokë, ndodh një lloj shkarkimi, këtë ka përmend Ibn Qayyim, Zoti mëshiroft. Thotë ndodh një lloj shkarkimi i të gjitha, le të themi, joneve negative, i ngarkesave negative tek njeriu. Për këtë arsye thoshin, është mirë që njeriu përveç se të falet, le të themi, siç falen në tapet e tjerë, pollëmbët e këmbëve në to. Po, absolutisht. Atëherë le të themi tek pjesa e emigrantëve, është shumë e rëndësishme të thonë që emigrantët kuptojnë se raporti i tyre më i rëndësishëm është raporti me Zotin dhe me krijuesin e gjithësisë. Ne do të emigrojmë një ditë nga kjo botë fare. Pra nuk është emigrimi në këtë botë fundi i gjithçkaje.
nuk është se ti po emigrove arrite Maja, do të thotë që ti s'ke më nevojë për asgjë. Edhe në emigrim ti prap ke nevojë për Zotin Gjithësisë. Edhe në emigrim ti shpirti jot prap ka nevojë të ushqehet. Pra nuk është shpirti jot që ka nevojë të ushqehet vetëm kur je vendali, kur je në Shqipëri, në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut apo në Malzi. Kudo që ti jesh ti, domethënë, ti ke nevojë prap për Zotin. Shkove në Gjermani, shkove në Zvicër, shkove në Australi, shkove në Amerikë, ti prap ke nevojë për Zotin. Pse? Sepse shpirti yt që e kërkon Allahun Zotin Gjithësisë. Kështu që këshilla ime është që nuk duhet neglizhojmë çështjen e namazit edhe pse emigrojmë. Pse? Përkundrazi, ti je në një vend huaj, derisa stabilizohesh, derisa të rregullohesh, i vetmi që ty të do pas lloj interesi, dhe të mbështet pas lloj interesi është Zoti Gjithësisë. Kështu që më e mirë me Zotin, sepse Zoti i Madh, Allahu, do t'i rregulloj punët e do t'i lehtësoj punët, pra, si më thon, kush i ka raportet e mira me Zotin, Allahu do t'i nënshtroj ose do t'i rregulloj ose do t'i përmirësoj raportet e tij me krijesat. Pra, ti je i sigurt se nëse ti punët i ke mirë me Zotin dhe nëse shkot roket diku, apo do të bësh një marrëveshje apo një kontratë, Zoti i Madh do t'i zbusi zemrën e do ta bëjë mbarë mirë. Pse? Sepse e ke mirë me të madhin, me të fuqishmin, me të përfuqishmin, me gjithë pushtetshmin, me atë që i ka në dorë zemrat e njerëzve. Kështu që emigranti, këshilla ime, për hatër të Zotit është, gjëja e parë që të bëj, kur shkoj diku të pyesi ku është xhamia. Gjëja e parë ta nisi me xhamin. A nuk e bën të këtë punë profeti Alayhis salam? Kudo që të shkonte pejgamberi Alayhis salam, nëse s'kishte xhami, bonte xhamin. Gjëja e parë, asgjë tjetër. Shkoi në Kuba, boni xhamin. Ndaloi rrugës, u bë xhamia. Shkoi në Medinë, u bë xhamia. Gjëja e parë që u bë, u ishte xhamia. Pse? Sepse çado që të arrijë njëri në jetë, shpirtin e tij nuk e mush asgjë. Pra, mësoi xhamin, të lidhet me njerëzit, të ta bëj edukat, po ata janë flasin gjuhë, s'ka gjë, namazi është unifikues, për këtë arsye themi ne, Zoti i Madh e bëri në një gjuhë ritin e faljes, në mënyrë që njerëzit pavarësisht komësive dhe shteteve të jenë njësht gjithë. Kështu që rregullimi i raporteve me namazin, ruajtja e raporteve me namazin për çdo emigrant do të jetë një mbështetje shumë e fortë dhe një dritë dhe një fuqi e madhe për të përballë me sfidat e reja të jetës atje. Dhe unë nga kjo studio dua të falenderoj të gjithë emigrantët shqiptarë, të cilët janë, sidomos ata që janë, domethënë, në botën evropiane, në botën amerikane, shqiptarët kanë bërë, domethënë, një fenomen që duhet përmendur, që është fakti që e kanë nisur me xhami çdo gjë. Domethënë, sot në Zvicër ne numërojmë vetëm shqiptarësh afërsisht 90 xhami, në Gjermani nuk e di se sa ka arrit numri, domethënë, e kështu me radhë vendet e tjera, domethënë. Dhe kjo që shqiptarët organizohen dhe kontribuojnë me njëri tjetrin. Absolutisht, domethënë, edhe domethënë të kënaqet shpirti, domethënë, unë shkoj në Zvicër dhe flas mbaj ligjratën në gjuhën shqipe, pavarësisht ata kanë emigruar prej 50 vitesh. Shkoj në Gjermani dhe mbaj ligjratën në gjuhën shqipe, pastaj pavarësisht ata kanë afërsisht 50 vjet emigrim. Domethënë, kënaqesh kur shkoj në Itali, ligjratën në gjuhën shqipe, domethënë, kudo që shkoj flas shqip. Do thotë që këta njerëz përveç fesë dhe besimit kanë ruajtur edhe traditën, kanë ruajtur edhe kulturën, kanë ruajtur edhe gjuhën dhe mundohen kur i thon, domethënë, me mishë me dhëmb ta ruajnë, ta mbajnë, të përshtaten etj etj. Kjo është mirësi e madhe, kjo është një begati e madhe. Pse? Kur je i lidhur me Zotin, Zoti ta bën mbar për gjithçka. Të nderuar të shikuar, do ta mbyllim të emision kaq të bukur me namazin, sepse namazi na nxjerr neve nga sllavëria ndaj idhujve, nga sllavëria ndaj mëkateve, nga sllavëria ndaj veseve, nga sllavëria ndaj shejtanit dhe na vendos në bindje ndaj Zotit. Dhe në momentin që njeriu është i bindur ndaj Zotit dhe i falet atij, atëherë ai fiton lumturinë e përhershme në botën tjetër, gjithashtu jeton i lumtur edhe këtë botë. Takohemi sërish në emisionet e ardhshme. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.